Albaniasin, shoku i Albanias, i përmend ata për me marrë fond. Tre. Prit. Po. Levja Serbiana tani hyni me rrëmujat e vet, e kapen me helikopter të urgju atje të bërë gjanat e veta dhe e mafioz. Katër. Alex Visha peu zhitën e Shqipënisë. Pesë, nane e modë. Vetëm Mojsi Dota ka hy pa Aleka, është një lloj si ju dhe ma i madhe. Po ti si hyne, si hyne ti? E? Si hyne ti? Po, Ti hyne tu mashtru popullit, tu thonë kapa Luiz Markun, ku ti unë qa thejë Jo, Luiz Markun ja kam ndalu në Europe. A, Ja, është po, atë? ja, marrë 15.000 dollar Po, unë më e si kapa. gjë këtu. E di qa Ja, ti ti se. Jo, një sekond. Unë të kam Ja, psikologjik. Ja, pret, pret. Ha. Mashtru mos e thuj, sepse ju TikTokut shqiptar. Jo, unë s'jam ti, marrë në herë, unë jo s'kam ti. qenë TikTok Po atëherë. këta se ishin me Mohametin, a i shatë e Po, Kuranin, më jo si unë s'kam qenë TikTok në atë kohë. Në në motë, Unë moj kam si do ta qenë- ka në Luiz Markun, Po, as më si- Alex Visha, as Fatmir Cica, Semi ka ma vonë, nuk pa përmenim se s'ka qenë, as njeri S'ka nuk e ka qenë. në Luiz Markun. As Ke mu kap Presi, shumë shpejt, as nuk kap Petrit me unë Loku, me asnjë, o, bro. Dhe ati, unë e nada në e motër. Gjoje, gjoje. Gjoje. Dhe le më ti. Ti, Unë hyna birë si i ti e mençur, para meje vetëm në TikTok, po, Serbiane, më si. mujt. TikTok e Vetëm para klip. meje. Kush është para teje në TikTok më, po çfarë Po do unë të s'kam pas qenë TikTok atëherë, o vlla. Po ti ke pas 70.000 followers, ai ke tash 4 vjet, unë është adresa 5, unë do të kisha tani 1 milion followers, a është. Po e shok, unë kam pas qenë në Instagram, mos kam pas TikTok. Jo, i se kënaqës Nazari. Ku ke pa malok që bën me dele, as këngëtar, as mafioz, as i gjo, 160.000 followers adresa parë, fikur. Tani, katër adresa mi mbyllën mu, kjo këtu kam 90.000, do kisha 1 milion followers. Gjë qa thot njoni, gjë qa thot njoni. Thot, Le unë. gjë qa Jam thot kategori njoni. tjetër. Gjë Unë qa thot Dionis njoni. Biba fitoj fermën me fjalë Ore- e moj si dote, sër. Gjë qa thot njoni, më gjë qa thot Ja, njoni. po. Rob thot, Olco thot, Mojsin thot, e kam patriot thot, po ta kam fal thot, se s'vy. Po sa është byth shim pra, se derisa shet patriotin e vet do të jetë legend. Ta kam fal thot se nuk dym punë. Unë nuk e shes as kesh monin sa është pri kështu. Po aja byth shim xheloz, ju kam fut karën qysh i vogël prenar edhe të tjera. Ah, po xheloza. Xheloza. Ta kam fal thot, o keshën. Po E. më të bukë drejt Mirë, pa tani. ata bëj pyetje, prit ata bëj pyetje atë Sanzari. O kesh moni, ai një gangster ju. Një njeri që shet patriotin e vet, ti mendon se të do ty? A jeni gangster? Unë s'jam gangster, më si Mirë. unë jam... A, Mirë, jam gangster. Averi. Ne jena Ja, rapera, ma, o shok, si me gangstera. Mirë, tani, ta bëj pyetje ti. Një njeri që shet Never, patriotin e never. vet. Never. Never say never. Never. Okej, ta bëj, okej, jeni çuna që keni rrit në rrugë. Tani ta bëj pyetje. Hoxh Nazari, një njeri që shet patriotin e vet, ti mendon që do ty? Ai është bythshir. Thjesht gjen Kurrë, rastin ku mu 57. tha. Po normal është shoku. Kurrë. Ai unë patriotin Lidhja e është zhivën këti do patriot, tek herë. Lidhja është zhivën. Këti të Jo Mojsi. pesë shtatat që lidh Mojsi se do Mojsin rëp, dhe morën. Po ta lidh. Ka patriot më. Vali! E, marë Mojsi. Gjoni o çuna, një njeri që fol kesh për mua ke Olës Nazari, ajo se do Olës Nazari nëse kesh monin. Thjesht gjen një Po nuk njeri ka tjetër. lidhje, Jo, po bro, po jo. se nuk ka lidhje me Olës Nazari, unë nëse të Nuk po urrej të sha njëri, nuk po të ofendon njëri. Nazari, Momenti po, që ja, ti, o Mojsi, momenti që ti Se nuk kanë sha, me mua, bro. nuk ofendo, rri serioz, nuk Mirë, sha njëri, se- jo shok, po shajnë edhe njerëzit, normal se do të shajnë, o vlla, se të vinë shajnë ata që më duan mu. Ha kupto? Edhe unë po të shajt aty, do më vinë më shajnë ata që të duan ty. Ha kupto? Kjo Tani. është rrjeti social, o vlla, ti Unë akoma Olës se ka Nazari, arrit me kuptu. jam Olës Nazari, shef ta biografia ime. Ha. Unë jam ish shoferi kryetarit bashkisë, Po, kur dhe njerëzit çka ke qenë, tani je një A ish ka mundësi ta ngjash më po? Tani Unë jam je burgaxhi, ish në rregull, burgaxhi. jam burgaxhi tani. Ka të shde karriera, Mojsi. Ma dje karriera. Tani, unë Olës Nazari jam ish shoferi kryetarit bashkisë kur ju nuk kishit televizor bardhezi, vetëm noizi e stresi. Tani, unë Olës Nazari vi nga Prit, prit, Po Mojsi, shoferi sa vjeç që- je ti? Je më i vogël se unë, ti, o Mojsi. Ore, prit pra, unë vi Po, Olës Mojsi, e ka Nazari. pa, e ka pa diellin para teje unë. Një sekond, jo para mi e ti, ti të maj men, një Ta- ke një qa viti ki leo, Mojsi? Sa vjeç je, më Mojsi? Ale jam 35 vjeç për 36. Po, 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 jam 36, unë për 37. Qa, e, o, o, Po, Moisi, një moshë qa, jena, më. qa datë linje je? Ky është 91 Unë jam 90 e sëbish, 23 prill 90 e sëzia. Jam 36 vjeç sëbish. Unë jam shkurt. Me 23 prill e ki ditë linje. Po e kem prill tani ti ti ti, ti do dhe i mujt kesh ditë Prit, prit, o cash money, o cash money. Unë vi shoferi gjeneralit të ushtrisë 65 shtetë. Shi, o, o Moisi, më ky, ky, Unë un, ky un vi është- kategorie e lartë, unë së Nazari të ez me blind. Shi, shi, o Moisi, o, Ke o Moisi, 21 dhjetorit të pitë cingare. O, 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 o Moisi, Nazari, Nazari është 4 muaj më e madh se ti, ti je 4 muaj më e madh se unë. Të tre jena Maj mend more Olës Nazari, në maj mend që të vogël në unë e motë. Unë un kur shejtë Olës Nazarit që nuk du t'ju zë emrin o cash money se janë vranë në Tiranë, unë kam pa një mi dhomë me ta me, me kur shejtë Olës Nazarit. Ata janë kanë qenë shumë burra. Kanë gjyt armë mes Tiranës o zia, janë vrarë, janë coptu, katër djekun, dy të plagos. Unë kam pa një mi dhomë o cash money në unë e motë. Mi dhomë me ta. A kupton o Moisi. cash money. Unë i njoh edhe njerëz të Olës Nazarit janë njerëz të mirë, janë burra o shoku. A O kupton? Moisi, Tani, gjotë, gjotë, po gjotë. dalim nga kjo Ne mos kategoria. flasim për njerëzit, më përse jena unë ti edhe keshi këtu. Po unë që aty kam qenë o cash money, unë ke, unë ke Vizion Plus e ke 21 dhjetori kam parë, me blind. Mire, Po vlla, po po nuk dalin llogarit më Moisi, kështu siç po po. do dalim ma bore. Po kur të më zonë e gjeta unë ty ke 21 dhjetori. e ke Gjetë aty. ti mu s'kam let në e Po, po, po. Po kur Unë ishin du du bo 21 dhjetori kam pas bo sportin, kam qenë mundje. Ne, më, më. Jo, Po, s'ke nuk- pa bo sport, ke pa ec me vrap në unë e botës, se sport ti s'ke pa bo. Se Çfarë që të vrap? Çfarë vrap? Po atë gjeta unë ke pallati ju të shtatë topia shash më borë. Po lea më Olës Nazari. në unë e Po Messi, e kam Po, shpinë men, ke Villa vdek Goldi, nana- unë jo ke 21 dhjetori. Po më vdek nëna më Olës Nazarit Po më le men mër nonën, si, si tani. le mër nonën punë. Edhe atë djalin që nuk do t'i zami emrin se ka vdek ai ka qenë një djalë gangster me motor, me nënë e Po motor. s'kam letur me atë, o Moisi, më ka Jo, ti s'ke pa një, sa i ka pa një me një. Rëpti e shtëpisë më Olës Nazarit më i men, si me qenë të të pa tani. Tani, Kena, i lloj. kena, pa, kena qenë kështu në Moisi. Nëse ke Ai qenë me ka qenë lagje tjetër, unë lagje tjetër. Kena qenë dy lagje të ndryshme Moisi. Jo, jo, Ti unë se ishe di historit edhe unë s'kam qef flas në internet se burri botës inshallah Po ti shpirtin ke në xhenet. cili lagje ke qenë më bërë. Po ti Unë gjera jam, unë Pa jam ishe ki- kam zali o Moisi edhe Jo, rri ti ke kam në medreseja. motër s'ke një kur, ti ke pa një ke 21 dhjetori me O çuna. Moisi, kam shtëpinë akoma në Kamëz unë, o Moisi. Po di E ku kam ke shtëpinë o shoku, ku Gjashtë ke kat pa një. shtëpi, e kam gradacel në Kamëz, o Moisi Doda. E kam tani- kull. E tani kam ata shtëpinë se e si familjes, pasur. e kam Po, se shtëpinë e shumë. historisë të familjes, se nuk është Nuk nuk jam i shinet pasur, kurrë ajo o shoku. shtëpi. Kështu Po e që fikur, tani, tani të thanë ti je i pasun. Unë I nuk thashë pasun? i pa pasun. Unë s'jam i pasur, vëlla, po familja ime është e qonë me, me vite e me, me vite. Kupto, Pa pavarësisht ishe ti për- ke 21 dhjetorit cepit pallat Topia Shash, ishi krejt çunat bashkë atje kur i, i erdha vetra. Po s'kam letu në 21 Po dhjetor. nënë e motër, po mër mër Olës Nazari shë. O, moj, si Te po moj lemër- men, ke qenë edhe me Lemër nonën atletikën punë balla vet, me po gjë, nuk vetëm ti u rriu ke vishe. 21 dhjetori, mor moj. Me nënë e motër vetëm ti Olës Nazari Po, ke ky është qenë bashkë me prototip, o, vlla. kostume të bukura. O ti, shifo cash money. Shky Olës Nazari, vetëm ky u vishte me kostume të bukura. Nënë e motër. I matë Ja. kështu Adidas me gjana, këta Ja, këta tjerë fut rrishin me xhinsa. Vetëm Olës Nazari rritë me kostume kështu që U shkodrane. E pata pa Olësin, Ore, që aty shifë, ishin me vlla, çuna. nuk nuk i E, mbushet Olës. mendja. Olës Nazari. Nuk rriu ke 21 dhjetori, o moj si do. Ora Olës Nazari, po ti mund t'i hapesh byth në njonit më Olës Nazari, po jo mu më por se ka marrë 19 vjeç në Amerikë, klandestin, o bish. Po pse po t'hapen? Po po çfarë do t'hapen bythësh unë për shembull? Olës Nazari, ti mund të jesh i pasun, familjen e ke të pasun, e kuptoj. Po s'jam i pasur, jo, nuk jam i pasur. Po në atë Po kohë nuk ku ka jam qenë Mojsia në Tiranë, nuk ju jam i pasur, o moj se se të isha i pasur. Po pse s'kam nuk pa isha- me kushenin tënë asnjëherë pra me rëpte motën? Ti isha ça? Pse s'kam pa me kushenin tënë asnjëherë? Me atë mafiozin. E di ti kush është një mafioz i kusheni atë. Nënë mot. Pse s'kam pa? Po po është njëri nënë mot. Po më si mu me kushurit e mi nuk u shef ti se unë me kushurit e mi jam Po familje. pse s'kam pa si Jetoj herë më mi. më si si i mirë, i sekond. Me njonin që e di ti se kush është, është Ore gangster. vlla, gjok të gjok, kushurin tim nuk është Pse s'kam kushurini pa im. një herë marr figurë, unë për ditë isha që atëherë. Pse s'kam Ore pa vlla, ti? gjore më si gjok. Ai nuk Ah, është kushurini im fare, herë. Jo, Është. Është Kusheni vllai babës tim, o Moisi Doda, edhe atë se njeh njeri fare me fytyrë. Jo, jo, në, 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 në. Janë pak veta që e njohin. Një sekond, babën tënd e ka kusheni tret m'dek nona. E më ka pa po thënë, që atëherë, o është Nazari. Po janë tjera ata. Se s'kam pa në herë figurë. Ai me nënë e motër me kret, ai është i rrezikshëm o Cash Money, është është djalë më shishën në nuk ka pi nënë të ku do vend tavolino Cash Money. O Moisi. Unë s'e kam pa në herë Olsi në figurë. Se s'pa është tjerë ti, mos ishe gangster. Gjo këtë, gjo. Ato, ai, ata që thu ti janë tjerë. Po. Jo, shaj nënë e motër, shaj një që ti ti kush. Kam i tjetër, kam i tjetër o Moisi që se njeh, se njohin ti këto të, të rrjeteve sociale. Rëp je djalë bab, je besnik, nuk du me fol në emrin, të kërkoj ndjes, po shit Olsin se kam pa në herë nënë e motër, unë që aty kam qenë ke kafja për herë aty Olsin Nazari. Po ke di deçë. O, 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 aver, o Moisi ika se kam ik nesër në xhami. Okej, një moftë, një moftë Ramazani. Faleminderit. e. Moisi, do ta bëjmë me mbyllje live tani e t'iksh punë tate. Bëhet me mbyllje live, 700 vetë kam ishim, po të marrë. Ta mbyll live t'iksh punë tate të lësh ato. Mirë, do mbyllesh ti Olsi Nazari, do vish bësh lek. Solli Cash Money, solli Cash Money se unë s'do t'isha dhënë famë. Po mirë, më po, s'ka gjë më. Po, po. Shancin e ke vetëm se të ka sjell Cash Money. Po ti, Mbyllja i live ta heqim. Ti, fansi jem ke qenë Olsi Nazari. Pa ti ke qenë, ti, ti do vdesësh fansi im, o Moisi. Okej. Sidomos tani që e bo dhe burgaxhi, pa le si ke Po thonë. nënë e motër i ka do kushërin që unë e shkruaj. Je, o Moisi, nuk i gjoje, pret gjoje. burri për gjak. Kur ishe në Rëp të burg. motër. O Rëp, Moisi, unë ja një kur ishe fëmijë. në burg, o Moisi, kam i pyti, kur ishe në burg, 20 ditë që bone. A menove në herë për ne që kena bo ka 7-8 vjet burg, a then me Jo, vete, si i kanë bo mër pjella dhe somët. Si i kanë majt 7 vjet burg, a atë ka, atë ka, atë ka rrallë në herë në tru. Nënë e motër 21 ditë që isha në burg o ti ta tregoj drejt pavarësisht se jam Lidhja një zhivën mër. A të në gjumën. A të në gjumën. Ha. Tani 21 ditë që nita në burg, nuk hora ushqim fare. Nga që ishte edhe Ramazani, dosha me S'u pa. buk, a? Në gjë, Nazari, dosha me pa veten teme, me pastru gjakun e të këqijat, vetëm qipsa, 21 ditë ujë e qipsa, as si cop buke kërkonën. Rëp. O moj si, pa si e 20 ditë burg, dole si ku pale qa bone, dole kështu si... Zvona, si qa bona? Të- Po si dole ashtu a male, po si s'të vje zor, si s'të... Po, po s'do të kishe dalë fare, do të ishe rrujt, të ishe qetë, kishe dalë si zotnie. Jo, re, vllai se, o shoku, po janë dy gjëna o Nazari. Kapen ca të vjedh atletike, kapen ca që dëmtohet gjysa shoqënisë e humin 500.000 dollar e ngelin 10 veta në burg dhe nuk ngel asnjëri, është rrezik i madh. O moj si gjë këto. 20 ditë burg, unë i maj në banjo. Ti, më qatë burg, më qatë Po burg, qa do dhe burgu? më qatë birus ti në hetosi, po ti në Me hënë qa motë do dhe repret burgu? Po si mojta, po si majta 20 ditë në Po burg, nuk kanë vetëm qenë burg banjo, nga dhija, vetëm sa figur. banjo, vetëm të Kanë dhi. qenë, Vetëm të dhi e kaloi 20 ditë në burg, po moj si. Po. E, po nuk i kam bën Allies, o bish, i kam bën në Chicago. Po pse në tjerë ku i kena bën allies? Po, i keni, ju i keni bën bish në A e ke burgje. gjunë herë për burgun e Dubrovës, o moj si? A qa të brovo, o bish, a di si është aty. A e o ke zot. gjunë herë? Po e kam gjumë, mërë, por mos më shof zoti as hasmin, as kërkan në burg kështu. S'du Po, as si një më. O moj si, haveri. Pasha familjen me 20 ditë burg në banjo i maj, në banjo, më atë besohet, në banjo, më, pa dalë. Biruc, ti. Për qa ka ranë në burg? Krimet e thotë, nënta për qa- ti. O vllai, ky thot ka ranë në burg se tani tani në fillim kur ka dalë nga burgu ka foli çik për çark. Po tani thot o vllai, jam kap thot me i gjo thot. Po e Jena qa kap. duhet të thoni që jam kap se s'du me folë unë tani se me kështu gjanash. Tani se unë kam gjyshe S'do me ta. fol për veten. Është i Po, rezervu. tani, Edhe i gjan, o Elës Nazari. Ti në krimet e nalta 21 ditë burg i bën, kështu të u prall ti. Për zonë banjo për mos si. Po e di nënë e motër, po nga, nga Banjo, më telefoni shumë. po, po nga telefoni po vllai. Ti mendon O, që se kam i pa ka burg, lërë, ta s'ka kuqa fut, se ka fare. fut njëri në burg edhe shoh ka ra për punë të veta, ai po s'fut njëri në burg. Ka fut mu në burg, ku ka pje nënë më fut mu në burg, o po. Ka fut. E, kara, interneti, fletërën zoom. Le, më vlla se se fut njëri në burg, po le, o, o moj si. Ndrysho skem, shif jetën tate, mos u merr më me njerëzit, shif jetën tate, shoh rregullo punët e tua se ishin të rezi. Ja, ja, s'merë më xherë. Kse, o vllai, të këqija ti bë kollaj, po të mirat si bë dot. Jo më rojtë, Nazari ishte, ishte, E keqa, po më ishte si, i gabim, dalum tani si sot ja fus, ja fus, shaj gjithmën e Shqipërisë, po qa, qa, Jo më, ore s'ka punë, ore Elës Nazari me sha këtu e mu vra, o Elës Nazari, këtu bëhet fjalë me ra 30 veta në burg për jeri. po, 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 e, u, 30 veta, o më si do të, ku kam ra në Francë, Mm. 130 veta më ken- na kam pas fut në grup. Edhe unë atë 270 kisha në batalion, rë pas një nuk folje vish. Rë, o Elës Nazari, tani, unë e shoku, kishte i fatkesi, desha të bësha ca lek, u mundova për të mirën e popullit, nga vetë. Unë përsëri Ja, sa, më sa ta, duhet- sa ta heq Moisi nga, nga live-i, do futem me atë. Po, snipe në fund se do mbylli live, Moisi, po se mbylli live-i, s'futen në mo live sot, bashkë. Po ne më po po, po a me kena me kështu me A, de- a, a e marr llafin ja se marr. valla. Po ku ma llafin TikTok e bërë me zërë, më e atje në polici më gjykat, ju më në TikTok. Po si e valla, tani marr 20 ditë burg s'marr llafin? Ne, po atje është problem, atje të ikën koka, janë çunat me setër. Po këtu, Po këto është show, o figurë. po tani ja u rrafesh. A, ke dëshirë me dalë unë nga live me my live Mbyllë live-in, hajde komento këtu. Mirë, hajde ba dhe i tek loj, po ma more Jo, jo, që është kjo bëj tek loj, bëj tek. Bëj ma vek, dek në ana dalë prej live-it. 800 700 veta kam dalë. Ka zonë Belonën çuna, ta rrafin këtë loj Në tani. në motër dalë, po mujtë 2 me 6 dalë. Ka zonë Belonën çuna. Thuj Medit Po, erdha, daj, erdha, daj, thuj, daj, sa ta rraf këtë. Mbyllë është ti, Medi hyj sot? prap ti, po mbyllë jo që ti marr unë Po atë nuk tu. i ma unë të Po a di pse thot Medi ty o fikur, se unë kam 700 veta e Medi ka 200 këngëtar, boksier. Po Medi s'është këngëtar. valla. Medi ka bo 7 këngër ti, si ke pa këngër. Erdhëm thuj, erdha thuj Medit, vëllai, sa ta E, nxjerr nga. ty Medi të pret këngëtar, boksier, gjujt. Shpërndani live-in ti, më boni çik share. Po, e si do O ta vegim, 700 thuj zoti, snipe në i tjetër në herë tresha vera, ta rrafë, Tre, ta për tre, për tre. O vegim, Futet vetëm i në- gift është herë tresh, mos çuj më braze. Kur të hapet Po ai ta tjetër, çuna ta nxjerrin vetëm prej një live-it quhet. i truni. E Medi Snipe se. edhe në i tjetër, Moj snipe edhe në foli i tjetër. Shqipëri për momentin moj si dota me 940 veta më live si gjithmonë tek pull Luani rrin vetëm o Po Olës Albana, Nazari. thuj Medit erdhi averë, thuj. Qa ka djali o Olës Nazari. Thuj rrini re. Ka 200 veta kanë Po live. vegim, thuj zoti, po mos pa se po ta kishe gjujt aty ishin po Po Olës Nazari ka 200 veta kanë ka 700 kemi ne rëp të motër. Rëp. O çuna kam bë be nanën më po mos më leni me dal prej live-it me 700 veta. Rëp të motër Tuna, se duhet me mos dal na për Olës leni me Nazari. me hum këtë Po lojë. bona be, zije duhet me dal. Po dëni mos na leni me fitu shit lojë Olsi. 630 veta ke pse rren. Po 637 kalon për 700 o mor. Po ka tjetri këngëtar 30 vjet ka 230 veta, o lepër. Snipe, snipe djema, snipe. Po çuna mos na lini me dal prej live, rëp të emotën vetëm prej nati se do me grabit Olc Nazari famen. Sa ti je gjallë Olc Nazari, nuk e grabit shit Po lordi popullin. qenë, s'ka lidhje fare, brazer, po Po çfarë? çuna, Po tek vallai, lojë. me atë s- ku ka connection ai, më brazer. Po s'ka connection, no? Jo ti, jo, po flas me i rob tu. Ku ka shans me një. 600 veta ka Moisia, tani do bëhen në neve 1500. Se do Po vinë çuna, prej nati e çuna, Ju prej që jeni nati. nga Moisia, kaloni nga Averi. Leni e çuna, prej nati. T'ja marrin dhe këtë famë që ka, kur ty radhës tjetër do ketë 100 veta. Unë, unë e bish, unë jam, Pa oh, kena unë në i dorez në njoni. unë jam si unë i katili, o figur. Unë jam unë i kati, Unë veti me deli ju kam 97, grabit do isha fame. kon burg, po mos t'ish avokati. Unë 600 veta, ky 300 veta, Olc Nazari, Gucci 250. Shive Gucci. 120 Gucci, më dek nana, pret, pret. I thot shoku, Po çuna, shifni Gucci. Albanias. pse flet si 100 horë ky, po ka bo 20 E, ditë shive burg. shoku. 120 veta, o, Qa, shifni po po. fikja më, po fike, fike më. Po ka bo, Po, ju kena ka bo grabit burg, unë kam, famën, o, o, o çuna. gaza, unë dhe, po ka bo 20 ditë burg, o shok, se normal që do flasë si, a e shoh si është bo si kriminal, që fytyrë ka, shok. Shi ka lezet, shive djali që ka maru, S'ka ma famë. shive Po unë që kam 5 vjet që s'ka marrë burg, 6 Par vjet, zotin, që s'ka marrë 600 veta. Di se ju kena shaka Kriminal, me po, lek shok. më bor, po prej nati më bor. Rëp të Ju shtëpisë dosh mos e lini. karriera, ju doshën të E vetëm mos të se kam bë bie nanën, në çuna. Kush ka mundësi, çuna gjuni Ktheje me çik gjë. perde në Moisi, ktheje çik perde. Kam ba be, më që unë duhet me e majtë rëpë të shtëpisë. Se Ktheje fik çik lajtë, perdën, në o shi Moisis. motër kur të bëj berë. Ktheje çik perdën se s'duket mirë nga. Ja, fik nënë e motër, po mujtë kur të bëj berë nënën, më ja shi motër the edhe telefonin o bish. Jo, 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 është se s'ka bo be djali, nuk është. Ja, unë e maj rëp. Rëp të shtëpi, po do një qona mos na leni, 1000 pikë janë. Dy vetë më u fut ka 200 pikë, ja marrim. Hidhi dorez, o qona. Po është zotë mos na leni me dalë nga lajë. Kriminal, o çuna, mirë o çuna, se tani mirë që më kujtua, keni pa ndonjë kriminal me bluzë të kuqe, maj. Kjo nuk është e kuqe, fikur. Shi portokalli fare, më keq, më jo të bardhë, jo këtë që të sipër. Është me dy. Po kë ke pa hape? Kriminal me bluzë të kuqe, është shok qia, me shku në burg me atë ti o shok, e di çfarë të bëj. Po e do, na futja një avion në në motor, rysë më na Pa, le me dalë prej avioni. lajme. O çuna! Futu më burr na njoni një avion shu lidhja zhivet më ne. I mi pik më por 10 dollarë. Kush më gjun 10 dollarë i gjyj 50 dollarë. Sa i na të vjen Olsan Zari, po jam Okej. shumë. Olsan Zari. rëp. Unë jam si Snipe, nojë. snipe, çuna, ulli dorez, çuna, mos e leni, mos na e marrin e Gjuje më po na njoni në në motor. E kam qef ta fiki lajmin. Se na lajmin. nxori nga lajmi fikim nanën. ma, Ulli fikim dorez, me o myll gaz, lajmin. ulli dorezën. Në Futuni anë e çika motor vera me zonë. pikë vogla, Sa i futuni not çika ka na ne mo. ma Futuni tonë. t'ja marrë këtë ta përzem. Ta Po gjuni përzem. më bo në një. Gangster me kriminal me bluzë të kuqe. Burgaxhi me bluzë të kuqe. Pu, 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 Mitrovica Ali. Mitrovica Alia. Snipe edhe ndaj tjetër, Të snipe gjujt edhe prej ndaj tjetër. Kosove kundra Mojsi Dodës. Kosovar, po unë jam haveri i Kosovës, U që o shok, ke. çat. Po thafshin O, ka. çuna, na Ua, preu besë, Kar po. derra djalo, kar derra. preu o, besë, fesh, po, lin, shtoni o, më kohë. Kar derra. O, Olës Nazari ka kar derra këto. Ju nxi jetën, ju shkatra jetën në Olës Nazari. O, çuna nane motër, Fatohet. këtë Mojsia. O, prej Kosovë, avion nane motër, erdhi edhe avioni, o, Olës Nazari. Shpëtove. Rëpte. Edhe avion, o, Olës Nazari. Jetu me një. lujt me Mojsi Dodën. Një U me jo një, hangsha, zemër një hangsha. një me një, Finale, çuna, prit, më dek nana ke me dal prej live Olës një Nazari. me një, po hajde. Prit, një sekond. Po hume ti ke me dal prej live. Po unë s'unë jam burri fjallës, o vlla, unë si TikTok, si në rrugë, si ashtu unë le maj fjallën. Jo, nuk e di Unë unë s'jam ai. si ti që thuje në TikTok, si në TikTok. Jo, jo. Unë thash po, Po po. çuna, rëpte Boni mo. tap tap, o avera, boni tap tap gjithë avera. Po çuna, finalja çuna, finalja nxori Molës Nazarin e të na bëje like me gjithë stresin Tap, e noizin e tap, tap, tonë tap. ke Mojsia. Ja u hangsha zemrën, e patriot, patriot. Olës Nazari ti e Tap, mësu tap, me o këta. avera, boni Quf, tap quf. tap gjithë. Kujton si të lujt me Met Futuni çik Hisenin. në dysh, këtë ka i gift në dysh, o avera, mos ta leni me dhe pesin çalohen amore, po avioni shëndof. dhe erdhi më me vonesë. Për Zotin, se Erdhi janë me vonesë versuar. avioni. Erdhi me vonesë avioni, Olës Nazari. Me Snipe, vonesë snipe në avioni. njoni. Se të kisha lidh zhive. O Mitrovica Ali, Për ty, snipe edhe i për ty, tjetër, për ty, avera, për ty, snipe edhe i për ty. tjetër. Po të më bona një mos t'i ham dham shtaj se zhujtë më. Mos ta leni Mitrovica Aliu vetëm. Një rat, fik. Snipe edhe i tjetër në dysh. Ta, sniper, ku keni byth ju sniper. Goditni në një tjetër ma qona t'ja lidhin. I ka gjujt vetës me adres tjetër, thot njoni. Ja, më se ka marrë punë kjo, po Po, s'kam atë adresë, s'kam leka, Ja, s'kam ka telefon. marrë lek të shteti, o shok, s'ka më kjo, vëlla. Unë s'kam as leka, As as s'është adresë. s'është tu e çu live-in mu 24 orë live. Po normal e shoku, ku më jemi leka. Ka marrë punë tani kjo, vëlla. Rëp të shtëpisë ky popull ka me ka me të Ka nxi. ka marrë punë. Po s'ka gjë më bo, se ma ba zor. Tani çuna në herë tresh do të më u futë çuna një herë krejt, o vëlla. Po, po, Mos na po, leni. po, prit më e dona, më Mos prit na më e leni dona, në herë zhujtë tresh, ha, avion, mon. fote për tresh, Te iku avioni aty. 15.000 Futu pikë, një më herë, kishna o, ba mos na leni t'ja damin. mbyllim live-in. Qa na bone më e dona. Tri lula çuna, zhujti avion në e motë, pa herë tresh ish. O çuna, pa shallahun kishën e lashit, zojnë e beku me natën e shtanet nanën tuj, Po, tri lula. vazhdoj të i zonë bet gjithë fisin. O çuna, tri lule, tri lule. Ti princesë, po Azari nga lajfi, tri lule, obe. Po futni më por tri lule, si një 600 veta më. Bravo, faleminderit. Futuni më avera se s'na rreth dot më. E me dal, kush? Po në Futuni ja 2-3 veta, o avera, në herë tresh. Futuni Po, o ka- Po qa ha vera është ata droga zhipër por cepit pallatit, i to lyt me Futja na njoni na i sniper. Pute na njoni shto, e Futuni qa dorez shqiponja, për 2 për futja 5, ja për 3 për 5, o avera. Po çuna. Ku do ja vetëm me pikë vogël ja marrim, mo aver. Për tre, për tre. Futi më burr 2-3 veta. Për tre o. Mos ta leni këtë lojë, se është finale. Po të marr po Mitrovic Ali, futuni më se jeni ka terra, futuni më një tani zhivën këtë. Po, po, me të mos shkruaj që Nazari shke më bëra marrë në anë. Futu më në njoni për tre më Futuni më, o Roma. Lidhja dhe më shivën, i tregojani më shumë kemi se ditë për të më boj fort. Më po, Shkupi. Lidhja dhe më shivën, më merë më shpirtin. Lidhja më në anë, po. Lidhja dhe më shivën, më. Me ja avion të këput, kjo do me na rrafne. Po nane motre zhujti pa herë tre mërë bo. Po e zhujti pa herë tre o që Nazari. Rëp të shpis e zhujti pa po herë. Po çuna, udhi dorezën, mos e leni, u kam averë. Dorezë mos e leni fund. O dore, o kreta, qa, dorezë, re, gjitha udhini. A ka kush dorezë më çuna, rëp. Mas, kush ka dorezë, kush ka re, udhini kreta në 30 sekonda dhe fund. Janë hile këta, shoku. Jeni Mitrovica Alia. Mitrovica Alia, më ka ba mu në follow, shkoni i zhunë. Po pse edhe ti follow edhe mu, po mu Unë me shqipoj unë që këtu, shkoni i zhunë Javierit mafioz, drogagje. A ke unë kam ishin shtëpia në Ky mafioz Kosovë, o moj si do ta kam ishin dyert të hapme në Kosovë. E si ja fen pri Mitrovice ma. Kam lejt, po unë s'rritu fbo këtu Kosova Kosova, se unë kam zemër, s'kam nevojë. Le ma ça ke zemër ti se di ku ka letë e mjeshari. Unë shok shok të mi e respektin e kam zemër, s'du me bëm TikTok. Okej, më thuj mu ku është pavarësia e Kosovës, je nish. E mbyll deri këtu. Vazhdoj tani, thuj këtë thuj ata pa ama. A do Kosovën pra, nani mo, pa lema por ç'a doni ju më po. E ke në zemër, do të mësosh. E është me 17 shkurt 2008, ta mësosh. Po, po, ta thash. Mos ta harrosh më ti sa është, është është histori e madhe, e madhe. 30 sekonda. Shkon Mitrovica Alia gjon ku. 30 sekonda, le çfarë thotë do më na marr me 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 mua. Okej, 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 fiton. Tani për momentin ke fituar shumë. Po boni tap tap. Po keni doreza çuna, po s'keni mos e runi lesh. Boni tap tap se 100 pikë, 200 pikë në fund janë mm. shumë. Na mujti si me hile duhet me myll dajfin. Çfarë hile bër? 23000, 24000 hile thotë. Prit se sa do shkoj tani në dorez me pikë vogla. Duhet avionin pa herë tre. Dorez, dorez re, kush ka dorez re, o çuna, mos e leni se. A kena dorez më çuna. Futu ish me pikë vogla, re, kush ka re? Futu re, futu ish me pikë vogla, o avera, se na llogarisin pikë e marr. Futu një çik në snipe me pikë vogla. S'ka gjë më burr. O shkupo, me pikë të vogla, o avera, me pikë të vogla. Më next, O shkupo, të shtof zoti, o Mitrovic Ali, o avera, Roma, krejt që jeni. Dujt avionin pa herë tre tjerë dhe na mujtë. Snipe, snipe, snipe. Sa snipe na mujtë më bo, Allah, fitove. Kardera jeni, a shifta jeni. Love you, averat e mi. Love you, karderat e mi, love you. Shkupi, Mitrovica, Baza, Gazi. Tani, a do të më falë që që dalin emrat këtu, ju rrit zoti krejtve. Tani moj si hajde, hajde këtu shkruj këtu që jeni karderat më të mëdhej ju të olësit. Jo, jo, se kena ashtu, kena me të mirë me lajve. Okej, shkruj, o vllai, ça bone, thi, si e, je mirë? Mirë, ai to ma fal. Ku familji po ecë më si ecë, ecë më si. Nuk e mirë, më çuna, hajde s'ka gjë, çuna, dalim se kam.